Pra ishte ky momenti e sol me të ekipit të televizionit Kanal 10. Naem, cila kishte qenë, domethënë, ndjesia jote në ato momente kur edhe ishe sulmuar nga drejtoria? Mund na përshkruash më në detaje? Po, unë ndjesia faktikisht më ra bër herë të parë me u sulmu prej drejtorit, pasi që në këtë emision në cilin jam tek adresa ankesa, kemi raportu, kemi verifiku edhe shkollat të tjera, por na kanë pritur me mirësqelje. E ndërsa i përket këtij drejtori, në momentin që hym në korridor, drejtori veç ishte adin na pa kushim të kem që i përkasim një media, shkum për me verifiku ato, vetëm e herë në falë kujnë të shku, apo din një jashtë, edhe në momentin që më kapo për krahu, dhe na përzuri jashtë, kam qenë me kamermanin në Fatos Rakovicën, ku edhe ai nuk din të sësi të vepron të tutje. Rezistenca jonë ishte që deri në fund me kry verifikimin ton, për të cilin veç se ishte synimi jon. Por edhe prapa kamerave, disa prindër na thonin që sot shkolla qenë ka më nxehtë. Ditëve tjera detyrohemi edhe nxehemi me prunë në të gjitha klasat. Po ashtu një prind tjetër, i cili e kishte prur faktikisht gjyshi ishte, tregoi që mësuesi mësimit parafillor, ditë më parë kishte prur një nxehmë nga shtëpia vet, për vetëm për të ngrohur nxënësit, të cilët janë në moshë shumë të vogël. Sigurisht që keni shkuar për të verifikuar dhe një gjë e tillë do duhet t'ju lejohej nga ana e drejtorit. Mirë, po çka ndodhi më tutje? Sepse kishte edhe një lloj ndërhyrje të drejtorit të arsimit mbase për ta balancuar paksa situatën, për ta qetësuar apo jo të drejtorit të arsimit në komun. Po, faktikisht drejtori i arsimit më të marr informatën, më herë na ka lajmëruar mu personalisht, un pas pak do të vi në shkollë dhe do të shkojmë së bashku për të verifikuar dhe për ta dërguar këtë verifikimin ton deri në vend, se a ekziston mundësia që është në mungesë ngroja apo në të vërtetë ka ngroje. Dhe pas herë drejtori fillimisht e njoftova për rastin, por edhe ai ishte veç i njoftuar përmes emisionit dhe vazhdimisht edhe pse erdhi drejtori i arsimit, drejtori i shkollës prapë hidhë të kunja në për mu dhe kamermanin që a ke kry fakultete, kësi loj ofendime që e gjërat e tjera, por unë synimim ka qenë që më shkune një klasë pa paralajmërim. Dhe drejtori kësaj shkolla vetëm se hynte në një klasë ku nuk kanë nxënësa. E unë vetë sa u mora vesh me drejtorin e arsimit që unë do të hynë në klasë pa paralajmërim. Normalisht që nxënësit që janë 9-18 vjetë nuk do të ekspozohen para kamerës. Pa me një moment të caktuar, pas ardhjes e drejtorit të arsimit pra të kësaj komune, që drejtori shkollës ju thët, a bëdën me hynë një klasë, a tinglojnë dështa, se sigurisht tje ke ndije më mirë se ke qenë aty afor, a tinglojnë pak sa si një loj kërcnime, base përqëndruar vetë. Po, edhe kjo është si një loj kërcimi, po është të dhëmë për drejsa isha duke bisedu me drejtorin arsimit, a i vetëm e mbyllin një dire cila u pa dhe në storjet që ishte pak më parë, dhe prapë se prapë nga kërcënon të apo do një medal jashtë, abedin. Dhe njëra jem normali komunikimi ka qenë që mësë me eskalu shumë situata. Vesë se kishte eskaluar, për jo edhe me vazhdu në një eskalim tjetër. Por drejtori vazhdimisht i dhe kunja në dërmjet meja dhe kamermanit Rakovica, por ne u bënin në një loj formë sikur se nuk kemi duke dëgjuar. Pa varsisht fjalve të ti, por ne qëllimi tonë vetëm se e dërguam në fund, dhe hyrëm në një klasë ku kishte ngroje, do më thonë ngroja ishte funksionale, për kapaciteti cile ishte në atë ngroje ishte te për i ullet. Sa që, si pas mendimit të ti mërë se sot ka mundën me qenë edhe një lojë ngritje temperaturës kaldajt e cila pësedon me ujtë ngrotë radiatorë dhe ato krijon nxehtësi, por si pas prindërve që vlen të theksohet edhe njërë që shkolla vazhdimisht është e ftoft, por me disa raste ka edhe ngroje normale. Na e mësa është e vështirë me që i gazetar në teren edhe sigurisht je pjesë raportimeve për ankesat të ndryshme të qytetarve të cilat vetëse i drejtojnë të emisione adresa ankesave. Sa është e vështirë për të realizuar kësëlloj raportimesh në raste kur në base ka dhe një loj rezistence qof nga drejtor apo pronar të tjertë të ndonjë institucioni apo biznese? Po, kjo është gogja vështirë pasi që edhe ne jemi në mëngjes, por edhe hasim në rezistencë, sidomos kur kemi në ndonjë përcjellje të kecë dhe policisë së Kosovës, kur kemi me ndjek disa aksionet që disa konsumator të tyre vazhdimisht vjedhin rrymë dhe ne kur shkojmë aty ose thonë heka atë kamera din, mos na xhiro për kundër faktit që është duke bërë shkelje ligjore, më falni, që është duke vjedhë rrymë, por vazhdimisht hasim në rezistencë. Mirë, na faleminderit shumë që ishe pjesë e këtij emisione. Sigurisht, ju do të vazhdoni të raportoni edhe të jeni afër qytetarëve për gjitha ankesat që ata i drejtojnë edhe pa tjetër
do të vazhdojmë që të kërkojmë përgjegjësi prej personave të cilët janë në krye të institucioneve të caktuara apo jo. Patjetër, do ta vazhdoj punën siç e kam vazhduar deri më sot, por edhe deri në pafundësi, pasi që gazetaria është një profesion fisnik dhe do ta vazhdoj deri në përkushtim, deri në prurje të përgjegjësisë të cilët ata i kërkojnë këto përgjegjësi, po ashtu edhe ankesat vazhdimisht dhe i bëj thirrje të gjithë qytetarëve që le të vazhdojnë, le të ankohen, le të bëjnë ankesa vazhdimisht, se ne të gjithë me aq sa kemi mundësi do t'i dalim në ndihmë. Sigurisht, ekipet e televizionit Kanal 10 do të jenë në çdo cep të Kosovës, kudo që të raportohet pa rregullsi. Atëherë të nderuar shikues, do të shkoj